efektivët kanë zbritur në terren për të siguruar mbarvajtjen e rregullore së re për mbylljen në orën 20:00 të mbrëmjes. Një vëzhgim në kryeqytet e ka bërë kolegja jonë Nertila Dosti, e cila do të na bëjë edhe një pasqyrë të asaj që po ndodh tashmë në rrugët e kryeqytetit, nëse ka ose jo njerëz. Nertila, përshëndetje, apo zbatohet rregulli i ri i vendosur nga Komiteti i Ekspertëve? Të përshëndes Veti, duke nisur nga dita e sotme, nga ky moment dhe deri në dy javët në vazhdim, hyn në fuqi masa e reja kufizuese, që do të thotë që qytetarët detyrohen të qëndrojnë në shtëpi nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, dhe po në këtë hark kohor ndalohet veprimtaria e bareve dhe restoranteve. Kur ka shënuar ora 8, rrugët e kryeqytetit, të paktën një nga kryqëzimet e zonës së zhbllokut ku ne ndodhemi dhe po raportojmë, rrugët janë më të lehtësuara, qoftë nga qarkullimi i njerëzve, por gjithashtu edhe i automjeteve. Edhe pse duhet thënë që ka ende qytetarë që në këtë moment janë duke qarkulluar dhe ka ende automjete që janë duke lëvizur në po rrugët e kryeqytetit, por duhet theksuar se në ndryshim nga herët e kaluara kur u vendosën masat e reja kufizuese, këtë radhë kemi një angazhim edhe më të lartë e efektivëve të policisë. Ju po shihni në pamje që janë të shumta patrullat e policisë që po qarkullojnë në zonën e ish-bllokut, janë efektivë të policisë që lëvizin qoftë me motora apo me automjetet e tyre, dhe thuajse në çdo kryqëzim, të paktën në zonën e ish-bllokut, por edhe në zona të tjera që janë më të frekuentuara në kryeqytet, ka një përqendrim të lartë të forcave të policisë. Janë ato të rendit, janë forcat shqiponja, të cilat janë duke patrulluar, ashtu si shohim edhe në këtë moment, për të parë zbatimin e masave të vendosura nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. E ka paralajmëruar edhe më herët policia, por edhe vetë kryeministri Edi Rama, duke thënë që masat duhet të respektohen, pasi në të kundërt do të ketë penalizime qoftë për qytetarët që i shkelin ato, por edhe për bizneset të cilat do të qëndrojnë hapur pas orës 20. Duhet theksuar që më të rregulltit në këtë aspekt kanë qenë kryesisht dyqanet e veshjeve apo edhe dyqanet ushqimore, të cilat kanë ndërprerë aktivitetin e tyre me afrimin e orës 20, ndërsa lokalet, baret dhe restorantet janë ata që kanë qenë më të ngadalt në respektimin e masave të reja të vendosura nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Si do të jemi nga Fieri me gazetaren korrespondenten Inelda Vallja, të përshëndes. Do të jemi në Korçë me Iris Reshda dhe me Edi Ruçin në Vlorë. Ju përshëndes të treve. Atëherë, do doja ta nisnim me Inelda Vallja, ku kujtojmë se Fieri gjithashtu ka qenë një nga themi qytetet problematike sa i përket edhe koronavirusit. Dita e sotme ka shënuar 73 raste infektimi në Fier. Inelda, ka nisur kështu të futet në fuqi orari i ri policor. Si paraqitet situata, a ka kontrole në rrugë? Ju përshëndet dhe unë, në fakt, duke filluar nga ora 20 deri në orën 6 të mëngjesit, çdo qytetar apo drejtues automjeti nuk do të lejohet të qarkullojë në rrugët e qytetit, ashtu sikurse edhe çdo subjekt do të jetë i mbyllur. Futën këtu baret, restorantet apo edhe fast foodet. Në këtë moment që flasim, janë qytetarët apo drejtuesit e mjeteve të cilët po largohen drejt banesave të tyre, ndërkohë kontrolli i policisë nuk ka munguar në asnjë moment, duke filluar edhe orë më parë, duke i shkujtuar qytetarëve që ora 20 do të jetë edhe ora policore, ku nuk do të lejohet asnjë qytetar që të qarkullojë në rrugët e qytetit. Sikurse e thash, edhe baret dhe restorantet janë të mbyllura edhe në këtë zonë ku ne ndodhemi. Policia ka qenë pak më herët për të parë nëse ato janë mbyllur apo jo. Sikurse e tha dhe juve, Fieri vazhdon të jetë një vatër infektimi me një numër të lartë të prekurve me koronavirus. Në këto ditë, në fakt, ka pasur një tendencë rritje të rasteve, ka pasur në rang qarku mbi 100 raste të prekurve me koronavirus, duke shënuar një shifër të lartë, gati mbi 2900 në total në rang qarku në qytetin e Fierit. Edhe në këto momente që flasim, po vazhdon të qarkulloj policia e shtetit për të parë nëse do të ketë lëvizje të qytetarëve apo drejtuesve të automjeteve. Sikurse e thashë edhe më herët, vazhdojnë të largohen ato automjete të fundit për në banesat e tyre, e më pas
për të futur në fuqi kështu edhe ora policore për të rihapur sërish në orën 6 të mëngjesit. Të falenderoj Inelda, ndërsa sekondër kemi raportuar edhe më herët do të jemi në komunikim kështu një raportim edhe nga Korça, nga gazetaria Iris Reshda. Përshëndetje Iris, sërish Korça është cilësuar si një nga zonat problematike për shkak të frekuentimit të lartë për festat e fundvitit. Çfarë masash janë marrë atje për zbatimin e kufizimeve të reja të vendosura? Matilda, të përshëndes, unë ndodhem pikërisht në qendër të qytetit të Korçës, siç e shohim edhe në pamje ende ka lëvizje të automjeteve. Ajo çka bie në sy është mungesa e qytetarëve të cilët mund të ecin në këmbë, si duket ata janë ndërgjegjësuar dhe pritet që edhe automjetet dhe drejtuesit të shkojnë drejt banesave të tyre. Në fakt deri më tani kanë parë 5 patrulla policie të cilën ndodhen në çdo pikë kryesore të qytetit për të bërë edhe paralajmërimet e fundit, duke qenë se sot është dita e parë që hynë në fuqi edhe akteri normativ përsa i përket orës policore. Ndërkohë që ashtu si e the edhe ti, Korça është një nga ato qytete që ka patur fluks të lartë të numrit të të infektuarve me COVID-19, ndërkohë që ajo që ka doja të theksoja është fakti se në qytet numri është drejt uljes, numri i personave të prekur, ndërkohë që është përhapur më së tepërmi koronavirusi në përfshatra. Si duket tashmë edhe nga epidemiologët dhe nga DSHP-ja na është bërë me dije se është më tepër në fshatra përhapja e infektimit, për shkak edhe të masave të marra, duke qenë se në fshatra edhe kontrollet nuk kanë qenë tepër të larta, le të themi, më shumë janë fokusuar në qytet. Ndërkohë që policia vijon të jetë në teren, doja të theksoja që prej 24 orëve të fundit janë vënë gjova 68 shtetasve të cilët kanë qënë duke qarkulluar pa maska, por ajo që ka duhet të këtuar është fakti se deri më tani kur ka qënë endaluar qarkullimi që prej orës 22 deri në orën 6, kanë qënë shumë të pakta rastet të shtetasve që kanë shkelur orën policore. Mund të kenë qënë rreth 10 personat të cilët kanë marë gjovë për shkak se nuk kanë qënë me autorizim, po ashtu përsa i përket bizneseve dhe restoranteve apo lokaleve, ka rreth 10 bizneset të cilat janë gjobitur me vlerën e 10 milion lekëve të vjetra. Falenderoj shumë, Iris, ndërsa ndalemi pra në një tjetër moment me Edi Ruçin në qytetin e Vlorës, kujtojmë se bilanci ditës sotme ishte 113 raste infektimesh të reja. Edi, a ka prezencë të shtuar policie në rrugë dhe si po veprohet me kontrollin e bar restoranteve? Shumë konqizë dhe të koncentruar dhe doja informacione për shkak se jemi në limite kohore. Përsa i përket kontrolleve në rrugët e qytetit, ka dalë edhe uniformat blu të qytetit të Vlorës, të cilat po lajmërojnë të gjithë qytetarët që të rikthehen në banesa. Më të shumë, si që ndiqni edhe nga pamjet bashkëpunës time, janë automjetet të cilat kanë dituar në këto momente për të rikthyer në banesë. Përsa i përket barave dhe restoranteve, sa që kemi kufizime, është e njëjta histori në qytetin e Vlorës. Në momentin që është vendosur ora 22, atë të gjithë kanë dituar nga ora 20 deri në 22 të frekuentojnë bare dhe restorante duke mos zbatuar asë edhe një masë. E njëta gjë ka ndodhur edhe sot, në moment që është vendosur ora 20, blonjarët kanë dalë pak më herët nga banesa, duke frekuentuar të gjitha bare dhe restorante nga ora 18 në mbrëmjes deri në orë 20, në pas duke nëzituar për të rikëtyre në shtëpi. Edhe sot nuk janë zbatuar masa si në bare si në restorante, pavarësisht se dy ditët e fundit Vlora ka shënuar një numër të madh rastet dhe pavarësisht se dy ditët e fundit kemi pasur kontrole të shpeshta, jo vetëm në rrugët e qytetit, por edhe në bare, restorante, fasoneri, jo vetëm nga policia e Vlorës, por edhe nga institucionet të ndryshme. Edit, falenderoj shumë për gjithë informacionet që ke ndarë me ne. Falenderoj shumë. Mirë të ndëruar shikues, kjo ishte pra edhe një panorama asaj çfarë po ndodh në disa nga qytetet kryesore pra në vendin tonë, më njëherë pas vendosjes orarit të ri policor prej orës 20 deri në 6 të mëngjesit, ndërsa së bashku do të dëgjojmë më tepër informacione.